Atlantiku, kameramoni 28 në pas kafir. Mirë mëngjesi Atlantik, horizontal onash. Mirë se erdhe qika. Qire, qire ti. Qini qika, qa ka rritur nana. I e o ku nisi ju kështu? Ku jini nisi ju? Në Rahovec. He, a jeni rrugës për Rahovec a qysh? Po, ka të janë rrugën pak atlantik. Se kena Atlantiku prapë ka asistu ka e pse dyjat në Rahovec, shoha Beatrisa live bashkë me ne, mirë se na erdhët. Që edhe lobi që të për shia. Mirë. Ju që shini? Mirë shumë. Kalzomni, cila keni qenë sot mëngjes live, përshka sot s'kom pas mu... Cila? Ok. Ode, me jam konë në pion, jam konë në ofër banesës tone. Ela damës. Ok. Po, dita që e njësë për punë edhe nuk të ngu qajnë. Sho, më se kalzo banesën se s'kom pas mundësi me pagu kësën e kredisën vinë të shpija aty. Mësë bo, mësë. Unë e komenu që, ti ma dënë të mirën. Qëtë. Bea, qysh të kam sot? Mirë shumë. Po jam që pak ma vonë se shoha. Që okay. Të në kur flekë, po një fisë më nëmë. Nice. Edhe tash për shumë bashkë, i përfundu të të rejtë. Që ka një ty bo... Që ka keni shku në Rahovec? Që ka dëni me realizu atje? E, s'kallzojna, no spoilers. Alright. Andrejt për shia. Okej. A, jam... Shumë punëtor jeni. Ma ju më keni shkaktu probleme një jetën profesionale me emision, për ju ka lëzëj, po nejse. Se tash, po e kam pamundshme me përzgjedh dikon, që mi ju liru juve prej obligimeve të e post, për asysh jeni të angazhume në alarm. Jëm të e post pa mundun me gjithë dikon që kish mujtë mi ju zavendësu. Kështu që du të me vazhdu me juve, s'kam shaboj për besë. Nuk e shumë se obligim, vishë thasht ti kalzoj drejtorit se e di që onë të nga përcil live, po menoj, zakonisht nga përcil, leta adin. Qika, qyshe menagjën i kohen, sa dini me organizu kohen e juj, shoha, hajde me ty. Pala, kohes budet, e këtë kohë dhe batrisës, dhe hapa me fëllem dhigjet, e këm bua shku së fiksionem për vita, që me mujtë me organizu kuhën edhe gjithë shkaj, dhe këm doke që këtë mirë jam të jatë. Okej, a Bea? Mirë jam. Me shumë, ne kemi shpesh shumë se diskutim që është puna jo në kërkon me vëna që kuhën sa ma mirë që me posku për gos punës edhe për hobi tjera për to. Kështu që besoj që me kohën me që i mipsu edhe po e vrej që me ja daj me i kry kryna do që du me i përfundu gjatë ditës. Kështu që menoj që me mirë me haqë kohës. Okej, edhe Atlantikun ma përshëndet një shumë. Atlantikun edhe Arlindin i kena sot në vite. Edhe Arlindin? Atlantiko është të asë të më kamirë. Arlindin? Arlindin i kena shofer. Okej. Atë jam që në tukuj të ismunive shumirë. Ta ka nëllë për masë. E, qika rrugë të mbarë, punë të mbarë. Edhe... Ruda të nga rritë zonin muzikës. Lumaj... Janë shumë. A, do me thonë qëtë kongë, a që përshëndes me qëtë kongë? A që e shumë. Hale, rrugë në borë, qa. Grudë, mos u vezë. Rrujë gjak të cimë, gruda. Qa, tëngë. Arlin Gruda, Atlantiku, Shoa, Beatrisa, live rrugës për Suarek. Ecim tutje.